Allahu nuk lejon që njeriu të mendojë se ai është i pamjaftueshëm nga Zoti. Çdo herë do të jetë i varur nga Allahu. Prandaj thot Allahu, pra ka nevoja. Po ka nevoja, dhe këto nevoja të ndërlidhura me krijuesin e tij. Allahu thot, ja ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. Ju jeni të varfrit, ju jeni nevojtarët për Allahun. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Allahu është i pasur i absolut dhe ai që meriton çdo lavdë dhe çdo falënderim. Pra, ky relacion i krijuar detyrimisht nga Allahu për nderimin ton, për ngritjen ton dhe për përndritjen ton është relacion nderimi, është relacion begatimi dhe madhështie. Prandaj ne në vazhdimsi përmes nevojave dhe dëshirave tona e përkujtojmë faktin se Allahu duhet të jetë çdo herë prezent në zemrat tona, në fjalët tona, në veprat tona. Pra ne nuk mund të jetojmë të pavarur nga Allahu. Urtësia tjetër qëndron në atë se Allahu dëshiron që këto dëshira t'i përmbushin përmes akteve të adhurimit. Kjo është vlerë. Pra fakti që ne kemi dëshira nuk do të thotë që ne jemi të pavarur nga Allahu dhe nuk do të thotë që këto dëshira ne mund t'i përmbushim sipas qefeve tona. Jo. Allahu na ka dhënë mundësinë e ngritjes që këto dëshira t'i përmbushim përmes adhurimit. Prandaj këto kënaqësi nuk i trajtojnë si diçka të mangët, si diçka që njeriu e lën mbrapa, përkundrazi i shes si mjete të avancimit. Pra, dëshirat tona i shes si sprov dhe jo si qëllim jete.